prej shumë vitesh në këtë profesion. Tani çfarë note do t'i vendosit, po notë kritike? Borës dhe Donaldit si aktor. Shiko, pra jo si Babaxhan, po si kritik. Jo, s'ka si Babaxhan, unë jam profesionist. Edhe ju duhet ta keni, besoj, sepse për moshën që kam unë kam mendimin që në një farë mënyre duhet të jetë receta ajo çka flas unë mbase për të tjerët. Në përgjithësi, në momentin kur realizon një projekt, gjën e parë fare duhet ta përshëndetësh, ta urosh, dhe kur të dali projekti, kur të marrit të përqafoj publikun e gjë, pastaj do kemi kohën për analizë dhe kritika. Në këto momente, nga unë ata kanë një bravo, dhe përpara Donaldit më bravo i kam thënë Borës, se nuk e njihja, është shumë organike. Donald nuk ja kërkoja këtë cilësi sepse ka luetur. Po. Është përgatitur në një shkollë të tillën. Dhe ndoshta do thosha që ishte befasi për mua Bora. Po, sepse ndërtojnë ca shtampa në moderim, të cilët kërkon të jesh një imazh bukurie pa u togësuar. Qartë, qartë. Do të thjesh dhe bora që është natyrale pra, i shkonte rolin. Ja kam duket edhe ai sa kemi parë në klip, duket që është vetëm për një gjë, sepse publiku i gjerë kur ta shikoi do shikoi atë çfarë kanë përgatitur nëpërmjet post production që i thon montazhit. Filmi ka dalë gjatë. Më vjen keq që është bër, janë bërë ato ndërhyrjet, janë prerë ca pjesë që ndoshta edhe, por ju e keni parë filmin? Unë e kam parë bruto. S'ke parë finalin, pra finalin që do. Finalin e di, sepse në momentin që bë bruto bë montazhi, që themi montazhi teknik, e thon me fjalë që këtu duhet prerë se kjo lidhet me atë, kjo nuk dëmton atë. Pra me aq duke qendruar bë kostat çdo çdo binte. Pikrisht pra, duke qenë atë, por duke u nisur nga ajo, un janë skena të cilat se është një investim, është një dërsitë dhe vjen ai momenti që të dhëm diçka. Pra po ta marrë nuk u menaxhua mirë të themi pjesa e skenarit me atë si kohë që do dilte. Sepse unë prisi futem tek nëse është një gjë që është e dobët duhet hequr, po kur është e bukur, kurse këtu mendoj që ka gjëra të bukura dhe që janë hequr. Për shkak të minutazhit të kohës. Po mirë, le të bëj një mini dokumentar. Jo, pra, besoj që është pjesë e procesit kreativ. Do përfshihet tek ato që e përdorin në ndom si blobe. Bloopers këto, pra pas skenës. Backstage këto. Do përdoren, po pikrisht. Por është një film që mendoj që si të duk në set Bora e Donaldi. Ziheshin, putheshin, bënin çfarë, si ishin bashkë. Shiko, tani këtë do ta them, sepse këta duke mos u marr me filmin në një moment, po shikoni këtë që Jora nga që iku Gjergji në Vjen, rendi vajti deri në Vjen. Dhe kjo është pjesë e montazhit, ëh. Po na zbulon shumë në vjet, po s'ka problem, ai do ta shikojë, ka filmi është tav, duke u vjerë. Shkon atje dhe shkonte te shtëpia e Gjergji, troket i del mamaja, rritet dy ditë aty, aty merr vesh Gjergji është në Imar. Dhe kur vjen aty, fillon ti do fillosh me projektin tim. E them Bora ajo. Ky personazh nuk pret dot më. Edhe publiku që shikon. O god, sa shikon që po vjen ai deti, dyrën gjithë buzët puthja. Po ç'është kjo mohabet? Po ti pas shikoj se un ti u puteva te deri në vjet. E tani po puthja, god sa i vjen rrotull. Pra janë gjëra të cilat ke u mira tua. Puthe. Na tregu pak për personazhin që ti do të luash në këtë film. Pra është shefi ti dhe shef në të njëjtën kohë. Është drejtori. Drejtori kuptohet që linja kryesore është linja e dashurisë dy të rinjve, e Jorës dhe Gjergjit, në këtë rast e Borës dhe e Gjergjit, e Donaldit. Më falni, e Donaldit është jeta është në një, ta themi, kjo linjë zhvillohet në një televizion, në cilin drejtuesi i këtij televizioni që është e konfunduar pak për shkak të natyrës së drejtuesve të televizionit sot që janë dhe pronar, po ky është një lloj babaxhani, duke sikur është një drejtor të themi i emëruar, po ai edhe pse është pronari i televizionit. Është babaxhan, është shumë familiar. Kërkon me patjetër që t'u japim mundësi të tjerëve që të garojnë dhe të kush të fitojë të fitojë më i miri, por në këtë rast e ka një lloj prirje, një lloj lidhje, në thonjë, një lloj simpatie ndaj Jorës. Pastaj kur Jora thret kërkon një regjisor dhe ky vjen nga Vjena, që është Gjergji nga Vlora. Kjo është linja kryesore. Në linjat e tjera që shoqërojnë, pastaj mendoj se janë shumë simpatike dhe unë e kam thënë dhe kam shprehur edhe herë tjetër. Është një film tokësor. Në përgjithësi mua nuk më pëlqejnë vlerësimet superlativa të mëdha. Unë për një gjë jam do të thoshja i lumtur që Bora me Donaldin kanë
krijuar një iniciativë artistike që këtë lloj prodhimi ta kthejnë në një biznes, në një industri. Nuk është e lehtë të bësh film, por të gjithë elementët e strukturës që shoqëronin për regjistrimin, realizimin e filmit ishin të tilla që më impresionuan. Kishte shumë cilësi, shumë profesionalizëm, koha, shfrytëzimi në një kohë rekord, plus duke lënë sakrificat për kohën vape madhe deri në 44 gradë. E që për gjithë ferë, si bje. Po, po, u registruan në gush për asy se unë nuk e kisha mundësin, për më përpara se kam angazhimet e mija artistike në Vision Plus, dhe pa tjetër që përqafova me shumë dashuri këtë lloj investimi artistik. Shko, është një gjë shumë e bukur kur në gjithë atë investimin njerëzor dhe profesional që jep, shikon që ai si produkt i yti është rritur aq sa që të fton në atë çakin e vet, të themi ne. Dhe si e tillë më shijoj, pavarësisht shqetësimeve dhe problemeve të mia që nuk më lejonin të kisha një luks të tillë, po unë nuk po e quaj sikur bën ai sakrificë të madhe, por doja të isha në këtë dashuri të re, se në fund fundi dhe simbolika e filmit është dashuria. Të dashurosh, të vraposh pas dashurisë dhe ta fitosh dashurinë. Po dëgjoj që për ty nuk ishte thjesht një punë, pra. Ishte një dëshirë për të ishte dëshirë për të gjendur në këtë në hapin e parë të tyre, të ishte edhe hapi im. Si erdhi ftesa? Atë ditë binte shi. Po ishte edhe gusha pika shiura mbi qeç. Jo, ftesa ishte më herët, Ftesa ishte më herët. Po janë disa probleme që nuk i ndaj dot me publikun e gjerë. Zotit i lutemi të na japë shëndet. Dhe si të tillë e pata pak të vështirë në momentin e ftesës. Në hezitoja sepse kështu është jeta dhe puna ime, vrapoj në çdo krah, vrapoj. Dhe si e tillë ishte një angazhim ekstra, por ju drejtova si me shoqe Kostandinës, duhet të më japësh mbështetjen tënde për të shkuar pas çunave, themi, sepse në momentin e parë kur e mora si projekt mendova se do ishte edhe Romeo. Pastaj ajo parcelizua vetëm në lidhjen midis Donalit dhe Borës, pra dashurinë e tyre, të cilën e thonë në sakt, ishte një sakrificë që mendoj se e ja vlente, edhe më vjen mirë që të ngelet si një imazh jo thjesht njerëzor në atë që kemi real, po edhe filmik. Në fund fundit edhe shefiti në filme mbështet Jorën edhe Gjergjin dhe dashurinë e tyre. Pra ka diçka nga jeta reale dhe marrëdhënia që ju keni patur, qoftë me Borën, qoftë me Donaldin. E thon kështu, jo, s'ka një reale, por asyn e thjeshtë marrëdhënia jonë është tjetër. Po, po tjetër, po. Për sa i takon filmit, pra them, natyra e shefitit shkon pak a shumë në 1%, sepse nëse unë do ta kisha marrë skenarin 6 muaj para, aty unë kam statusin që ti futesha skenarit dhe ta ktheja me themelit të themi. Po normale, unë kam statusin tek çunat apo tek Bora. E përqafova pa normale që kam punuar shumë mi skenarin dhe unë ofrova ato mendimet e mija, me thatë ata e kishin ndërtuar trasen. Dhe si e tillë këndroi qëndronte vetëm pjesa impenjative, jo thjesht vetëm fizike, por edhe interpretative. Njerëzit na shikojnë brenda këndvështrimit të aktorit humorit që ky bën për të qeshur, kjo nuk është në këtë kuadrat, është në kuadratin e një burri babaxhan serioz që ka dëshirë që televizioni vetë shkëlqej, këtu bëhet fjalë për një surviving in Ireland, domethënë një mbjetes në ishull, dhe duke qenë si e tillë është një rrisi, të themi, televizive në Shqipëri nuk ka ardhur.